Mirë të nderuar teleshikues, ne rikthehemi sërish në studio në këtë transmetim të drejt për drejt këtu në ekranin e televizionit Fox News. Tani më jemi zhvendosur në hapësirën e intervistës. E teksa në ndajnë edhe shumë pak javë nga zgjedhjet parlamentare të 11 majit, shqetësimi kryesor i të gjithë qytetarëve, por shqetësimi kryesor të paktën edhe i partive politike në vendin tonë është mënyra se si ta mbrojmë votën nga vjedhja në tavolinat e numërimit dhe pikërisht ky është një nga propozimet më të fundit të ngritur nga avokati Altin Goxha, i cili më bashkoi në këto momente në një komunikim të drejtë për drejtë nëpërmjet Skype-it. Avokat, të përshëndes, faleminderit që je sot në Fox News. Përshëndetje, është kënaqësi që jam me jush përsëri dhe jam këtu nga studio e podcastit. Sapo kemi përfunduar të gjitha përgatitjet teknike, sot fillon sezoni i tretë. Por seria e parë, një seriale që zgjat diku ke 40 seri, ku është një ekskluzive e veçantë dhe uroj që sa më shumë njerëz sot ta ndjekin në Fox News, në YouTube dhe në Facebook, podcastin ekskluziv me mjekun, shkenstarin e madh, mjekun antiplandemi, do thoja, zotin Edvin Prifti. Është i pari podcast i Edvin Priftit dhe është një histori e gjatë, e bukur, që është vetëm seria e parë, do ketë disa seri tjera me Edvin Priftin. Mirë, kam përshtypjen që do të jetë një surprizë për të gjithë ne, ashtu siç vetëm ti di që ti përcjellësh, por ne ndalemi tek tematika kryesore. Avokat, si do ta mbroni votën nga vjedhja në tavolinat e numërimit? Ka qenë propozimi juaj i fundit, ka qenë një debat që ne kemi bërë shumë javë me radhë dhe ende e kemi këtë lloj problematike dhe ende e kemi këtë lloj meraku se lakon zgjedhjeve parlamentare, ashtu si në çdo zgjedhje tjetër parlamentare dhe jo vetëm. Nesër është dita ku ne paraqesim në KQZ propozimin tonë si Partia Aleanca Konservatore për Shqipëri dhe shpresojmë që këtë herë do kemi mbështetjen e të gjitha partive dhe të gjithë kandidatëve. Propozimi jonë është pas një testimi të plot që kemi bërë në fushën digjitale dhe mbi të gjitha duke komunikuar me dhënat që ka KQZ, rezulton që është plotësisht e mundur projekti i propozuar prej nesh që të gjitha kamerat që filmojnë tavolinat e votimit dhe ato që filmojnë votën, që është akoma dhe më rëndësishme, të jenë të gjitha online. A është e mundur? Pas 2 javësh që ne kemi testuar aplikacionet ndryshme, kemi vlerësuar. Pra, me pak fjalë avokat, procesi i numërimit të votës të transmetohet online, të transmetohet live në disa platforma të ndryshme, të cilat mbase do të miratohen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në bazë të propozimeve që ju do të bëni. Me pak fjalë, kjo është një panoramë e përgjithshme e propozimit tuaj. Në mënyrë më thjeshtë, më teknike, është që kushdo që ka një tablet, një celular, apo një ekran kompjuteri, por mbase edhe ai që ka një ekran të madh që e lidh me laptopin, mund të numëroj vetë fotat nga shtëpia vet. Këtë mund ta bëjë diaspora, mbi gjitha e cila është e përjashtuar fizikisht nga kontakti, që mund të monitorojnë të gjithë tavolinat e numërimit, sipas zonave përkatëse. Për shembull, diaspora mund të shohë vetë numërimin e votave të zonës vetë. Për shembull, nëse ai është nga Durrësi dhe ka votuar me post për kandidatët në Durrës, për partitë në Durrës, ai fare mirë mund të hapi kompjuterin, laptopin, mund të hapi tabletin, celularin dhe t'i numëroj vetë votat. Direkt live. Mund të numëroj si të partisë ashtu dhe të kandidatëve. Domethënë, është plotësisht e mundur. Unë dua t'ju sjell disa informacione teknike të mbledhura gjatë këtyre 2 javëve të fundit, ku një nga informacionet është që çdo lloj kamere që ndodhet në qendrat e votimit është në një të dhënë që quhet IP. Në këtë IP ndodhet një kod në të cilën transmetohen të gjitha në KQZ brenda. Puna është që ti shohim vetëm Celibashi, ti shohim dhe të tjerët. Domethënë është plotësisht e mundur që nëpërmjet një IP-je, nëse ti ke prenotuar në një platformë, ne kemi eksperimentuar në disa platforma që ekzistojnë aktualisht. Njëra ndërto ishte edhe ndër më të sigurtat në botë dhe më të fuqishmet, që përballonte çdo lloj fluksi, por më tepër që ishte e pasulmueshme për shkak se ishte shpërndarë në shumë servera në shumë shtete dhe është një nga platformat më të njohura në botë. Ajo është në gjendje që të mjafton të japësh IP-n e të gjithë ekraneve dhe menjëherë ti mund të regjistrosh gjitha dhënat e tyre duke bërë një faqe të KQZ-s, një shtesë, ku çdo kush hap faqen e KQZ-s
zgjedh zonën, qarkun që do, zgjedh tavolinën që do dhe mund ta numëroj aty live. Kjo do të ishte një risi e re, por mbi të gjitha është një garanci e plot. Kostoja e kësaj gjë është kaq e vogël në raport me totalin që po shpenzohet, po do ishte një garanci kaq e madhe që askush mos guxoj të vjedh. Pse? Sepse duke qenë gjitha dëshmitar, 3 milion njerëz dëshmitar brenda dhe jashtë Shqipërisë, cili do ishte ai guximtar hajdut që do guxonte që përballë dëshmitarëve të një vot që ishte një parti ta numëronte një parti tjetër, apo të një kandidati ta numëronte një kandidati tjetër. Askush do guxonte. Do ishte një fitore e zakonshme për transparencën e votimit dhe pasi kemi marrë informacion plot brenda KQZ-s, rezulton që i kanë gjitha kushtet teknike, do të mjaftonte vetëm që të bëjë një prenotim edhe të hidhej në dhënë atë asgjë tjetër. Është kaq e thjeshtë. Domethënë, është një proces fare i thjeshtë, paguan parat, regjistrohesh në platformë edhe transmeton gjitha ekranet që do. Sa kushton? Kjo varet nga oferta, kërkesa, zgjedhja e platformës, ka disa platforma që ofrojnë shërbim të tillë. Kjo nuk do një buxhet madh në raport me totalin. Është një buxhet krejtësisht i arsyeshëm, i mundshëm dhe mbi të gjitha do krijonte një risi dhe një garanci të plot për ruajtjen e votës. Po mirë, avokat, ky propozim në parim është një propozim i drejtë dhe një propozim i cili do të jap mundësinë çdo kujt, çdo qytetari, çdo votuesi për të kontrolluar votat në këtë proces elektoral. Po sa zë dhe sa do t'i bindë ky propozim Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kryetarin e saj zotin Celibashi dhe të gjithë anëtarët e tjerë të këtij institucioni? Kjo varet nga shumë faktorë, nuk është vetëm një faktor, nuk është vetëm Celibashi. Kjo ka të bëjë me faktin a ka vullnet të palëve për të ruajtur votën, për të mos u manipuluar, mos u vjedhur vota. Ne besojmë që ky propozim i është ka pozitiv të gjithë palëve. PS-ja mbase nuk është e interesuar, por ka bëjë me transparencën dhe përballë institucioneve ndërkombëtare. Ne nuk do ja çojmë vetëm KQZ-s tek propozim. Do ja çojmë të gjitha partive, gjithë kandidatëve, por edhe ndërkombëtarëve. Besojmë që një refuzim i kësaj do të ishte një shpallje e hapur e vjedhjes votës, sepse cila do ishte pengesë do ndalonte këtë gjë? Cila do ishte pengesë ligjore? Cila do ishte pengesë politike? Cila do ishte pengesë teknike që do guxonte dikush të thoshte diçka? Ne para se të bënim propozimin jemi lodhur shumë për të ndërtuar një propozim të bazuar në të dhëna, të sakta, teknologjike, mundësi financiare, gjithçka tjetër, në mënyrë që të bëjmë shamat. Pra, ose ata deklarojnë që do vjedhin votën, ose të pranojnë propozimin, sepse ne kemi dalë për zot çdo lloj informacioni të mundshëm, si në ato teknik, si juridik, si politik, ashtu dhe financiar, që është ofertë e parefuzueshme. Në qoftë se do që të mbrosh votën. Sepse cili do jetë ai guximtar, është pyetja jonë, që do guxon të vjedhte përballë një gjëje të tillë, përballë një transparencë të tillë. Dhe sa shumë guximtar do gjeje, po të mos kishte një transparencë të tillë. Pra, ky është ai momenti ku palët nuk kanë më, si thosh, mundësi të mbrohen për refuzimin përkatës. Kjo nuk është një çështje e këndvështrimit. Kjo nuk është çështje e opinionit. Kjo është çështje shumë e thjeshtë. Transparencë e plot. Kush do refuzon në transparencë e plot, ai që do të vjedh, ai që do errësirën. Pra, këtu do të ishte një vetë akuzim i KQZ-s, i Celibashit, pasi është kompetencë e tij kjo gjë, që ta marrin konsiderat propozimin, por dhe e komisionit rregullator. Pra, këtu kemi të bëjmë me palë, të cilat nuk mundet dot, si thosh, të nxjerrin një pretekst për të mos u bërë. Koha është favorin tonë. Për të bërë një prenotim të tillë, duhen maksimumi 4 ditë. Për të hedhur dhëna duhet 1 ditë. Pra, koha për ta miratuar, për ta regjistruar, për ta paguar dhe për të bërë gjithçka tjetër është fare e shkurtë. Nuk ka nevojë të bëhet një kontratë me tenderat të mëdhenj. Mjafton shifen ofertat, zgjidhet një, bëhet vlerësimi dhe bëhet regjistrimi, si Facebook. Sikur po regjistrohesh Facebook, sikur po regjistrohesh në YouTube, është e njëjta gjë. Nuk ka asnjë ndryshim teknik, thjesht është me pagesë. Domethënë, kur ti regjistrohesh Facebook pa pagesë, regjistrohesh YouTube pa pagesë, në një rast si ky do regjistrohesh me pagesë. Kjo është vetëm një diferencë. Ndërkohë, shumë pak javë na ndajnë nga zgjedhjet parlamentare të 11 majit, avokat, dhe shumë pak ditë na ndajnë nga nisja zyrtarisht e fushatës, edhe pavarësisht kësaj,
puna në terren tashmë ka nisur, duket sikur është dhe ka një përplasje tepër të fortë ndërmjet partive politike, përplasje idesh, përplasje programesh, ka patjetër një lloj sarkazme shumë të shtuar, ironi të shtuar ndërmjet palëve. Dua të të pyes përpara se të ndalem tek një çështje tjetër, si e parashikon fushatën elektorale e cila pritet që të nisë rreth datës 10-11 prill. Zyrtarisht flas. Është një fushatë unike në historinë e Shqipërisë, sepse për herë të parë partia në pushtet nuk është më parti në pushtet, nuk është më fare parti, është vetë shteti. Është pushteti total i një partie shtet, ku opozita i gjanë vitit 1946, por me një rrethan të re kohore që mungon Bashkimi Sovjetik. Mungon Jugoslavia dhe këtu regjimi i Edverit është përballë një opozite e cila si thosh mund të jetë coptuar në disa segmente të saj të vogla, por në thelb është e bashkuar në një opozitë të madhe pretendente për qeverisje. Sa si qysh tek kjo do ta përcaktoj votuesi. Por ajo që është e vërteta është që kjo nuk është një fushatë normale, kjo nuk është një fushatë e krahasuar me herët e tjera. Kjo është një fushatë krejt ndryshe. Kjo është një fushatë ku partitë politike janë përballë pushtetit, janë përballë qeverisë, janë përballë shtetit. Tashmë nuk ka asnjë diferencë midis partisë dhe shtetit, për më tepër që për shkak të një konteksti të ri ndërkombëtar, të kontrollit mbi demokracinë në nivel botëror, për shkak të sensitiviteteve të caktuara të përplasjes Europë-Amerikë, por mbi të gjitha për faktin se Rama nuk e ka më Alex Sorosin në krah në nivelin amerikan dhe evropian për shkak se ka ndryshuar ngjarjet politike, ai ka shumë vështirë që të vjedh nëpërmjet blerjes votave me lek kesh që qarkullojnë në treg. Po të shohësh në të gjitha lokalet, në të gjitha ato palestrat, qendrat estetike ka një mungesë parash kesh. Ndryshe nga gjithë fushatat e tjera që qarkullonte paraja i kishte plot, ka një problem me keshin këtë herë. Ka një problem shumë të madh. Nga përgjimet përkatëse që ka ndodhur, që ka sjellë dhe arrestime të bujshme të Spakut dhe si pasojë marrëveshjes Spakut me KGZ-n, ku funksionon një ruletë ruse. Ruleta ruse është fakti që dikush do kapet, puna është kujt i bie radha, është si puna e saj koburës me një fishek brenda që ti rrotullon mullirin, edhe kujt i bjeri ti bjeri. Ka sjellë një lloj frike të qarkullimit të keshit në mënyrë masive. Dhe mekanizmi që ka përdorur Edi Rama këtë herë lidhet me marrëdhëniet financiare brenda institucioneve dhe marrëdhëniet e premtimeve të drejtë për drejta brenda administratës. Domethënë është krijuar një ushtri votuesish e përbërë nga administrata dhe të afërmit dhe familjarë dhe të njohurit e tyre. Po ushtrohet një presion nga lart poshtë formën e piramidës, ku një organogram gjigande shkon të rreshnie reciproke, nga poshtë lart poshtë. Kjo sjell një stres të jashtëzakonshëm të administratës dhe të afërmit punonjësve të administratës, për shkak se ka një lloj si thosh dhune psikologjike, e cila kthehet në një dhunë për bukën e gojës në informacion që kanë paraqitur ata. Dhe kjo mund cilli dhe një lloj dështimi për shkak se ne kemi fituar një betejë shumë të madhe që dua ta kujtoj në këtë intervistë, është betejë që ne hoqëm nga fletë të votimit para një muaji e gjys, atë që ishte numri rëndor i fletës që bënte edhe leximin e fletës. Pra, pas heqjes të saj, pas një pune 4 vjeçare që bëm ne me lëvizjet politike tona, unë do të kujtoj që qytetarët sot nuk mund të kontrollosh dot votën, nuk dihet se për kë voton kurkush. Është e pamundur teknikisht. Heqja e numrit rëndor të fletëve të votimit ndërmjet QR kodit ku ishte regjistruar që u mor vendimin KQZ për shkak të presionit të madh 4 vjeçar që ne ushtruam dhe natyrisht fitores Trumpit, bëri që këtë herë ne të kemi mundësi që të mos kemi asnjë shans të zbulojmë se për kë votoi, kush votoi. Dhe ka një lloj si thosh situate idiote dhe absurde në gjitha partitë politike, të opozitës, gjithçka që duke reklamojnë këtë fakt. Nuk e tregojnë këtë avantazh. Ky është një avantazh jashtëzakonshëm. Ne kuptoj që bëhet dikush xhelos pse kemi bërë ne, kemi fituar ne këtë betejë, të tjerët kanë heshur për gjatë gjithë kohës, po ne jemi përballë faktit që do t'i bindin votuesit, mos kenë frikë. Sidomos ata që janë administratë, ata që janë të afërmit e punonjësve të administratës, që janë të detyruar për shkak të dhunës së pushtetit, që përdor të gjitha mjetet kundër tyre për të kërkuar votën. Po nëse fleta e votimit është e palexueshme, kush do merret vesh se për kë votoi kush? S'do merret vesh kur. Do ishte e pamundur. Dhe kjo është pikërisht një gjë që ne duhet të fokusohemi. Pra, kemi një fushat të
të partive të opozitës kundër qeverisë. Tani rrim ke partitë e opozitës. Është fakt tashmë që vota merr pesh në çdo lloj forme të analizosh, në çdo lloj matematike, në çdo lloj eksperti zgjedhor, kur ti je brenda një koalicioni të madh. Në një koalicion të madh ti ke mundësi që votat të materializohen në mandate. Në një koalicion të vogël apo në një parti më vete, kjo bëhet shumë e vështirë. Bëhet shumë e vështirë për faktin se sa mandate do nxjerrësh në Fier, sa do nxjerrësh në Durrës. Mirë, ja po themi se pretendohet për të nxjerrë një në Tiranë. Ja po themi dikush pretendon 2. Ja po themi bëjmë sikur 3. Puna është kush kanë votat e rrethave. Pa materializohen në mandate. Ne do kemi një situatë shumë të keqe në raport me humbje mandatesh për shkak të rolit partive të vogla në rrethe, ku ato vota nuk do prodhojnë mandate, do jetë vota të shpërdoruara. Por ama këto vota që s'kthejnë mandate favorizojnë në mënyrë absolute partinë shtet. Dhe këtu kemi të bëjmë me një realitet që unë do të thoja do ishte mirë që partitë e vogla të opozitës. Po mirë, avokat, vërtet beson se këto partitë të vogla, partitë të reja të cilat janë krijuar së fundmi do të marrin vota të paktën në rrethe dhe qytete të tjera të Shqipërisë, se në një farë mënyrë kam përshtypjen do të jenë besnik qytetarët e rretheve ndaj dy partive kryesore, Partia Demokratike, Partia Socialiste apo qoftë edhe Partia e Lirisë? Po ja më bëjmë një llogari fare të thjeshtë. Në Durrës sa mandate do nxjerrin partitë e vogla? Unë them 0. Duke qenë se është 0, çdo lloj vote që shkon partitë e vogla në rrethe është e sigurt që vetëm favorizon Edi Ramën. Ska do thotë duhet ndërgjegjësu qytetarët e rretheve që a janë gjendje apo jo të prodhojnë mandate. Adriatik Lapa, për llogaritë Sorosit, pavarësisht videove që bën Rama, që e paraqes të kushtit Berishës, është një subjekt tipik që do prishi vota sa të mundet kudo në rrethe, 30 këtu, 100 atje, 500 atje, apo edhe 1000 diku, të cilat do të dëmtonin jashtëzakonisht shumë mandatet opozitare dhe do të favorizojnë mandatet qeveritare. E njëjta gjë vlen për gjitha partitë e vogla në rrethe. Masë në Tiranë ato kanë pretendime dhe kanë një lloj si thosh hapësirë për shkak se janë 37 mandate për të ndarë, po në rrethe kjo është absurde. Pse ka një retorikë të kryeministrit Rama kundrejt Adriatik Lapajt, avokat, ku Rama e konsideron si një person të Berishës? Pra së fundi Rama e ka konsideruar Berishën si regjisor dhe Lapajn si person i cili merr indicje nga Berisha. Ku ka dhurat më të madhe për Lapajn se kjo? Nuk ekziston asnjë dhuratë. Kur ai dihet që mitingjet e vetë organizonte Partia Socialiste në Toronto, kur dihet që faqet e Partisë Socialiste në SBA janë përdorur për të organizuar takimet e Adriatik Lapajt, ku veprimtarët e Partisë Socialiste apo panorajistët e Partisë Socialiste kanë organizuar takimet e Adriatik Lapajt në për vende të ndryshme, ku ka dhuratë më të madhe ti bësh Adriatik Lapajt se ta paraqes kur s'është i Ramës, po është i Berishës. Kjo është një dhuratë e jashtëzakonshme politike që e ka për detyrë t'ia bësh një qok që është detyruar t'ia bëjë Edi Rama, për shkak sepse njëta mitër i ka pjellë, Fondacioni Soros. Dhe në këtë lloj logjike, gjithë fushata që ka bërë Rama është haptas dhe qartas, po ti shohësh dhe personazhet që ka futur në video, është bërë qartas si për të favorizuar. Ty ka futur Lulzim Bash. A ka ngel më njëri Shqipëri të mos e kuptoj që kjo dueti me video në TikToku si dy gango rrugësh është thjesht një promocion që ai Lulzim Basha po i bën Edi Ramës duke faktorizuar pikërisht për t'i dhënë mesazhin e fuqishëm që ja, ky është Rama dhe ky është Lul Basha. Ata të dy janë përballë njëri tjetrit. Kur ne dim shumë mirë që Lul Basha a do nxjerrë një mandat dot. Pra, diskutimi bëhet a ka një mandat për Lulzim Basha. Dhe në këtë lloj situate kur Edi Rama investohet me një personazh tashmë vul humbur, i cili është Lulzim Basha. Në këtë lloj format, ku do të deputet Basha avokat? Unë mund të them me plot gojë, në video që nxjerr Edi Rama është një video e Fondacionit Soros me 3 aktorë të Soros. Kaq është gjithë historia e asaj video që nxjerr Edi Rama. Të tre janë të Soros, Edi Rama, Lulzim Basha dhe Adriatik Lapaj. Dhe Berisha, që sulmohet në atë video, është një person i cili thosh përfaqëson opozitën në këtë rast. Pra Rama po përpiqet, a di se do ta shpjegoj ndryshe këtë video? Po. Kjo është një video që kanë shpikur bufin, në fakt që bufi dihet që është kafsha më e shëndetshme për çdo lloj ekosistemi, dhe është në mitologji edhe në simbologji është mençuria dhe dituria dhe urtësia. Aty janë tre zogj qyqe, Adriatik Lapaj, Lulzim Basha dhe Edi Rama.
të 3 zojsh të Kyçe Thoros, të 3 të pjell nga Mitra Thoros. Dhe kjo është si thush tipike një video e Fondacionit Soros, që bën fushat kundër Sali Berishës dhe kundër koalicion opozitar. Mirë, po a do të arri ky bufi i cili simbolizon mençurinë, diturinë, urtësinë, të kaloj dhe të kaloj zogjt e Kyçes ashtu siç e konsideroni ju avokat? Unë nuk besoj që e kanë dorë Berisha dhe Rama, e kanë dorë qytetarët, ata do vendosin se çfarë do bëjnë. Unë mendoj që qytetarët këtë herë po e vrasin, unë mendoj që partitë po argjojnë shumë kohë me pensionet, me taksat, me konceptin e programit. Në fakt për mua fushata është shumë e thjeshtë. Doria po do ikë Rama. Kaq historia e këtyre zgjedhjeve nuk ka asnjë lidhje me programe elektorale. Unë kam propozime të jashtëzakonshme elektorale për të bërë këto ditë. Po e di që këto janë thjesht detyra e shtëpisë që po bëj se në thelb gjithë fushata është Doria do ikë Rama. Kaq është gjithë historia. Nga do që ardullojmë ne, populli shqiptar do të jetë përballë faktit. Do mbaj Rama apo do e përzej Rama. Dhe koncepti im është që më mirë një demokraci e keqe, çdo lloj perceptimi që mund të kenë qytetarët, sesa një diktaturë që përfundon ciklin e saj duke shkatruar përfundimisht Shqipërinë. Ju e dini marrëveshjet e reja të fundit të Ramës, që po përpiqet të thellin në Shqipëri refugjat nga Palestina, po bën marrëveshje me Anglinë për të thellur afrikanët e saj, të cilët janë të përzënë. Italia ka ndryshuar tashmë ligjin, nuk do sjelli më afrikanët e kapur në det, po do sjelli të gjithë llumin e Italisë, të cilët janë kapur me përdhunime, dhunime, vrasje, të cilët duhet të deportohen dhe kanë ngelur s'di ku t'i çojnë. Dhe njëta marrëveshje po përpiqet të bëjë Rama edhe me 4 shtenë e famshme që kanë një marrëveshje të përbashkët, që Gjermania, Austri, Belgjikë dhe Hollandë. Jemi përballë këtush një moment historik ku Rama nga një anë po miraton kartat e Filipinasve për 40.000 filipinasi si parti e parë, kartën blu për emigrantët nga Bangladeshi, nga Indonezia dhe kudo tjetër. Pra jemi në një moment që po diskutohet për pushtimin e Shqipërisë përfundimtar, duke na përzënë ne që kemi mbetur. Dhe cila është zgjidhja për ta përmbyllur gjithë diskutimin, avokat? E thjesht të votojmë për të shpëtuar nga Rama. E vetmja mënyrë që votat materializohet, sidomos në rrethet do ta theksoja këtë gjë, është të votohet koalicioni opozitar është për Shqipërinë madhështore, për faktin e thjeshtë sepse vetëm aty merr kuptim vota për të rrethuar Ramën. Çdo votë që hidhet në rrethe për partitë e vogla është një asgjësim i asaj vote. Në Tiranë hajtë se po themi, po luftojnë fort partitë për gjithë ato mandatet e tyre. Ka një pretendim një parti e Sorosit si Tikut me Shaban apo një parti e Soros si Arlindit apo dikujt tjetër. Problemi qëndron që në Tiranë bën sens luftosh për vota. Siç që ne kemi zgjedhur Tiranën për të luftuar për një mandat, si Parti Aleanca Konservatore brenda koalicionit të madh opozitar. Po rrethe, sa kuptimi ka të shpërdorosh votën sepse ti ke inat Berishën dhe më mirë po jep një të vogël. Ai po asgjithon, ajo vot po asgjithohet. E vetmja mënyrë që ti të rrezosh Ramën është të japësh opozitës, pëlqen, s'dil një person nga ata që janë aty. Do e gjesh një person të pranueshëm për veten tënde. Kjo është thirrja që kam unë për qytetarët. Dhe besoj unë që ka shumë logjike ajo që them. Hajde në Tiranë po luftojmë gjithë. Po rrethe, ka kuptim në rrethe, është absurditet, është idiotësi, është një vetvrasje totale e votës nga çdo kush që guxon dhe shpërdoron atë për partitë e vogla. Hajde në Tiranë, thash, secili preferon veten e vet, atë që pretendon ai, i pëlqen ky, i pëlqen ai, si pëlqen ky, si pëlqen ai, urre Ramën, nuk do Berishën e kështu me radhë. Po rrethe, në rrethe nuk ka sens. E kuptoj. Të falenderoj shumë që ishe sot në Fax News. Edhe një herë t'ia kujtoj publikut që sot në orën 10 në Fax News kemi nisjen e podcastit, shpreson për Shqipërinë në kuadrin e një seriali që quhet Anti-Soros War Room, dhe sot e nisim me mjekun e madh, Edvin Prifti, shkenstarin e parë, më të quotuar në botë për vitin 2024, i cili do të tregojë një histori të jashtëzakonshme se çfarë ishte pandemia për mbi të gjitha. Ai ishte Edvin Prifti, një viktimë e OBSH-s dhe e urdhave që erdhën nga Amerika në SPAK. Dhe ai ishte Altin Dumani, njeriu që ndërtoi karrierën pikërisht duke nisur dosjen e Edvin Priftit. 2 vjet pasi u mor me Edvin Priftin, ai bë kryetari i SPAK-ut. Të ndjekim këtë podcast është me vërtet shumë unik dhe shumë e veçantë. Pandemia, vaksinat, virusi, origjina e tij, a u vran mjek nga OBSH-ja dhe agjencitë sekrete, shërbimet sekrete në botë, për të mbyllur gojen e atyre që zbuluan kura, zbuluan origjinën e virusit dhe denoncuan skemën e
vraksinimit masiv të popullsisë. Jam i bindur që do të ketë një interes shumë të madh. Edhe një herë kënaqësi. Besoj. Faleminderit. Ne shkëputemi në publicitet.